Pas një periudhe larg vendlindjes, Edona Berisha, gruaja e futbollistit Mergim Berisha, ka mbërritur në Prishtinë. Ndërsa lajmi për kthimin e saj ka shpërndar shumë spekulime në rrjetet sociale, një pyetje që po qarkullon është a do të hyjë Edona në Big Brother për të sqaruar marrëdhënien e saj me një shoqen, banor në Big Brother Vesa Vllasaliu. Vesa Vllasaliu ka shkaktuar zjarr në media pas pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP Kosova, duke zbuluar detaje të shumta nga jeta e saj personale. Ajo ka akuzuar Edonën se i kishte marrë të fejuarin pak ditë para dasmës së tyre. Replikat dhe polemikat mes tyre kanë qenë të ashpra, duke trazuar ujrat në rrjetet sociale. Ndërkohë Edona Berisha ka njoftuar se është kthyer në Kosovë. Më këtë rast shumë njerëz po pyesin se a do vendos të hyjë në Big Brother për të përballur akuzat dhe për të sqaruar çështjen e saj me Vesën. Ndërsa pritet për një deklaratë zyrtare nga Edona, tensioni në rrjetet sociale rritet dhe shumë njerëz presin me padurim për zhvillimet e ardhshme në këtë histori intriguese të mediave. Në mes spekulimeve dhe pritjeve, një gjë është e sigurt, historia e tyre ka bërë shumë që njerëzit të ndjekin ngjarjen e Big Brother me një interes të veçantë. Këngëtaria e njohur Nora Istrefi ka lançuar hitin e saj më të ri në bashkëpunim me Kushtrim Kelanin, titulluar Rehuba zemrën tënde. Dyshja njoftoi këtë dënte projektin e ri muzikor, i cili ka marrë menjëherë reagimet e fansave, që nga momenti i publikimit në kanalin e YouTube, sapo solli dhe një bashkëpunim tjetër. Kushtrimi dhe Nora shfaqën plot elegancë në klipin e këngës së tyre. E gjithashtu morën shumë komplimente nga ndjekësit për zërat e veçantë që kanë, ndërsa Nora Istrefi shfaqet të jetë atraktive, që në fillim të videoklipit me një fustan që ja shfaq dukshëm linjat e manisme të trupit. Kënga në këtë çast numëron gati mbi 103.000 shikime në më pak se 24 orë, duke shtuar këtu edhe 10 komente që kanë vlerësuar këtë bashkëpunim të artistëve, dhe duket se ky bashkëpunim e artistëve ka dhënë frytet e saj. Por kujtojmë këtu që Bukuroshja Kosovare bëri dhe një tjetër bashkëpunim me grupin Energy Band, të quajtur Ake Gjë Tjetër, i cili edhe siç pritej, u mirëprit mirë nga ndjekësit e tyre, ndërsa në anën tjetër, Kushtrim Kelani njoftoi vetëm 2 ditë më parë këngën e tij për vitin e ri 2024, Ai e Mirë, e cila në këto momente numëron gati 11.000 shikime.